Garodi, ministri punë me të mrenqme dhe diplomacijës franceze, është në edhim sa shumë ma i shkollum, se ti, a i jo qingrem durët me bodo, por sirtarisht pranën islamin, edhe shkruun punime shkencore mbi këtë fe të dashur, edhe lajmëron, para kejt opinionit botnor, se kanë fatin e zi që shumë ditë hupa që ku kështë jetës ti. Pra jo që mo, mësonu një are për gjithmonë, lironu nga kompleksi i gjonave të cilë ju kanë mund popullit qadrë mbi kohë, s'po guzon me folë për ato se pa e politizojt në përdoj qishbe, që shdo po dojt? Qishbe? Ku që shdo? Ku. Edhe për qosën e. Ku. Që shdo? Ja pojnë do. Jo. Mos ja ban kuku. Le kuku, po haske heke kukën për i qape e studio. Heke kukën për i qape e mëso. Heke kukën për qape e bagjo akademik. Po kur t'hajsh bukën e Allahut ngre i durët edhe thuj Elhamdulillahi lëdhi hadana li hadha. Thuj A i pra ishte realist, me dëshirën dhe virtytin për të qenë i vërtet në ato që thoshte, duke i dhënë hakun çdo kujt dhe çdo gjëje, si që takon një muslimani. Dhe në këtë pik, as që bëhe fjalë të keq kuptohej. Në Gjermani, kur i kam mësu fëmit, atje kur i kam mësu fëmit për feja në xhami, ka ardhë njëherë, kanë ardhë dy persona në gjaminë time. A ti më kanë thënë, ato qka e të bëhë këtu në podrom? I kanë thënë, po i mësoj fëmijët e popullit që po ju fali ative namazin. Më thënë, pse po i mësoj në tokë? Kështu më kanë thënë, pse po i mësoj në tokë? Ka thënë, po i mësoj në tokë, se s'kam banka, pra po i mësoj në tokë. Ka thënë, atë bim na banka. Unë ju kanë thënë atyre, kush jeni ju ma ispari, para se ju kush jeni? A i më ka thënë, unë jam bërga majsta. Unë jam kretari komunës, me gjithë sekretarin tim. Të qytetit Leverkusen, qytetit më të pasur në botë. Ka thënë atë biun banka, kam thënë për një orë ka pruni kamion banka. Por kur i kanë pruju të dashur të mia të banka, kam pa në atë banka vizatime. Qi prej këtu mas 15 viteve po më vënë marrë. Çfarë vizatime kam pa në atë banka? I kam thënë atij mos i shtim rënë në xhami. Leja ti ndjen se do të ngjirosi unë. Më ka thënë i kretari i komunës më sinjërës. Thëmë se, tha nesër i ke, ashtu që shianë. Jo, i kam thënë. Në mas 6 mujve me ardhë i ke, si t'i njërës i unë. Ka thënë unë vi, kam thënë eja, aje ka shtrujt në notesin e vetë ata, 180 ditë kër janë bëka ardhë në gjami. 180 ditë kër janë bëka ardhë në gjami, mas 6 mujve. I ka pa bankat. Si kur atë ditë që i kam njërës në oborën gjamiës. Pa një vit të vogël dhe të madhë në ta. A i më tha, qka ju ke thanë fëmive, që bankat kanë metë kështu? O shasë gjënë, ju kam thanë, harama me shkryt në bankë. Tha, asë banë ti me artë të shkolla jonë, me ju thanë edhe a gjë harama? Ligjërimi i ti, pa dyshim kërkon të dije, oratori, por edhe hapsir. Vërtet e nisi nga Stupçani revolucionin e ti të thirrjes islame, por nuk u ndry aty. Sepse brenda një kohë të shkurtër, në Slupçan u shndrua e gjithë hapësira mbarë shqiptare, sidomos me tubimet të pa njohura më parë. Sot ka shumë njerëz që mbajnë tribuna për islamin, po tribunën e parë që gjithë hoxhallarët e pranojnë e ka mbajtë Jakub Asipi. Ai nuk ka dashur më kondë të thotë veç thirrës i fshatit vetë, po ka pas shef më konë dhe thotë thirës i krejt dhe shqiptarve, ku janë. Dhe në misionin e ti thirës, a i nuk kishtë të ndalur, ku do ku flite Shqip, duke qëndruar gjithë një mes njerëzve, në atë ditë, për të përcjellë vërtetën. Dhe më thënë nuk ka qeni lodhur fare, tërë natën, të nej të qëndru në mesin e populatës, të rinis, për predikimin e fjales a Allahut. Ka qeni njerës i njeri i që nuk e ka ditë lodhjen. Sa i këtë dynja nuk ka di që a me pëshu. Dhe kudo ku shkonde, te kushdo që e takonde, te kujdo që i fliste, për her të par, apo për të disatën her, plakut apo të rijut, Hoxhë Jakupi do të linte gjurmën e ti të pashlyeshme, me të rrenjë që silte,
që në fakt ishte vet islami, por që një tradit jo e mirë dhe e devijuar prej flamave ideologjike në trojës shqiptare, i kish veshur një masë ndryshku. Hoxha po ja hiqte këtë ndryshk, por pa viktimizuar ndokënd, duke ruajtur në fakt nga tradita më të mirën islame që kish mbetur, duke lëshuar mesazhe që nuk kishin dëgjuar më parë, prej ati islami që kërkush nuk e kish njohur si të tillë. S'ka në shmi, këto spaku nga kursia e xhamisë nuk gozon kur kush me qenin e në shmuar fare. Zgozon prej këto me qenin e në shmuar. Po emnin të kam të drejt me zonë gjithë njerëzit në botë ka ja. Edhe me thonë se Firan Hoxha e ka gabim. E ka gabim. Por të sjell është një argument se e ka gabim. Ash knatësi, kështu shkojmë nga të para. Kështu shkojmë për vetëna. Arriti të thynë të akujt mes vjetrës dhe tresë. Arriti të ishte ekuilibër i përparsis dhe i revolucionit fetar në trojët shqiptare. Po ka përshypjen se të gjithë kategorit e gjenin vetën të gaj. Se në gjami s'ka plake i ri ka herët edhe vonë. Kështu ka në gjami. S'ka plake dhe i ri ka ma plake dhe ma i ri s'ka. Ka me herët edhe ma vonë, apo? Oj nderuar i ri, janë të të pritë shumë obligime që i ndokët si ke i parasish, veç po i nin tinguj që ka pëndodhë. Janë të të pritë shumë obligimet më loja. O ti plakë. Janë të të pritë shumë obligimet më loja. Profesor Jakubi ishte një shkollë me vetë vete. Aje në blitha të gjithat mjere që këshin gjitha shkollët islame dhe e koncentronët dhe nëzirët një produkt unikal me, në lojnë ti dhe në natyren e ti. Dhe kjo është ajo që përsërin nga ligjera që i dalonin një shmaze. Po, vërtet unikal. Tipologjia e Mulla Jakubit nuk të lejon të ndonjë kategorizim a priori të ti të ndonjë grupimi caktuar. A i dalohi për stilin e komunikimit, njohjen e thellë të psikologjisë njerëzore dhe metodikën e thirrjes sipas traditës profetike. Ne kemi qenë 74 nxënëse, të cilët mësoi leximin e Kuranit të Kerim. Ai ishte një njeri i cili i përmbante 74 metoda. Kishte një ngjeshmëri të shkëlqyeshme, ta i ka pas vlera edhe komunikimi verbal edhe jo verbal, u shpërtu arbitur se ka bën një kombinim të shkëlqyeshëm të komunikimit, që rallëherë mund të hetojsh të personalitetet të cilët punojnë me masën. Ashtë shumë i dallueshëm në lojnë e ti, edhe ndoshta është vështirë që të përsëritet, do më thonë, a i tip. Në metodikën e ti të rallë, përfshihej edhe mënyra e zbërthimit dhe servirjes së argumentit fetar. Kjo ishte madhështia, po tha me ti nga për fjalime, se ai, ati ku ti nuk mendonë se nëzirët diçka, e për që ati e nëzirët e një diçka, shumë të madhe, bile. E ledzonë të një ajet kuranor, që po t'jo api shumë hoxhve, nuk dhe të përmendin gjërat të tila të cilë ata i nëzirëke nga një ajet kuranor, ose nga një hadith. Njeni e bjen rogën që të rejelun komore, arritët kjo familje? Kjo nuk rritët, kjo nuk rritët, kjo është si familje e barimongës. Ka thonë Allahun Kurani Kerim një sura, ka emrin surja e barimongës. Ka thonë, inna auhan el bujuti, labejtul ankebut. Ka thonë, shtëpi me dobet që ka pa bota prej shtëpive, a shtëpia e marimongës. Hin një fmi në artë a i vanë, që është një ashket me marimonga. Edhe shtëpit e gravet pa punë, edhe ato që është i kanë ketë me marimonga. Hin një fmi a gje, me një shkop prej nalë, deri poshtë e prish një qitet 50 milion banorë. Më njerë. Pse e ceka këtë? E ceka këta për shembu. E kanë